Teksa mira shtetas Ukrainas po largohen jashtë vendit si pasojë luftës me Rusin, ndërsa shtetet pritës po planifikojnë masa për mbështetjen e tyre, ekspertët mendojnë se në Shqipëri ka pak mundësi që të vijnë flukset e larta emigrantësh. Eksperti për çështjen e refugjatëve Hortens Balla thotë për televizionin Skan se vendi ynë më së shumti shihet vetëm si një urë lidhse me Bashkimin Evropian. Nuk shoh në i mundësi që drejt Shqipërisë të vijë ndonjë numër i rëndësishëm azil kërkuesish apo refugjatësh nga Ukraina, sepse kjo ndodh kur ata e shohin Shqipërinë si mundësinë vetme për të larguar nga vendi i tyre e për të përfunduar në Bashkimin Evropian ose thjesht jashtë Ukrainës. Në kushtet e tanishme, jo vetëm që Bashkimi Evropian ka hapur atyre dyert drejt për drejt, por edhe po merr masa që ata të kenë edhe më shumë të drejta se të tjerë në pozitat e ngjashme. Gjithsesi, Balla shton se tashmë kuadri ligjor në vendin ton për këtë çështje ekziston. Ajo që mund të thuhet është se Shqipëria ka një kuadër ligjor për të pritur refugjat apo azilkërkues në situata fluksesh masive. Rasti afganëve dhe vendimi i Këshillit të Ministrave që u nxor para ardhjes së tyre është provë për këtë. Organizata e Kombeve të Bashkuara për Refugjatët UNHCR vlersoi një ditë më parë se numri i njerëzve që janë larguar nga Ukraina në vendet fqinje ka tejkaluar 874.000. Numri më i madh i tyre është vendosur në Poloni, ndërkohë që vende të tjera në të cilët janë larguar ukrainasit janë Hungaria, Moldavia, Slovakia, Rumania e të tjerë. Ndërkaq një ditë më parë, në qafthan u raportua se mbërritën disa familje ukrainase, por gjithsesi prej tyre nuk është kërkuar azil.